edhe javën e kaluar në vizitë kur ishim me kryeministrin në dogana është argumentuar edhe një herë që pas dy viteve angazhim në tregun e letrave me vlerë ne javën e kaluar kem pas ankandin e parë të shitjes obligacioneve qeveritare një ankand jashtëzakonisht i suksesshëm i cili ka rezultuar me emitimin e letrave me vlerë në emër të qeverisë të cilat janë obligacione me maturitet dyvjeçare deri më tani kur në vitin 2012 janë lëshuar letrat e parë me vlerë kanë qenë 3 mujore pastaj në ndërko janë lëshuar ato 6 mujore dhe 12 mujore ndërsa për herë të parë javën e kaluar kemi pas ankondin publik i cili menaxhohet nga Banka Qendrore e Kosovës në bashkëpunim edhe me thesarin e Ministrisë së Financave dhe realizimi i këtyre të hyrave është mjaft inkurajues, duhet të them që është një lajm jashtëzakonisht pozitiv sepse flitet për besueshmërinë që kanë investitorët në nivel vendor dhe në nivel ndërkombëtar. Sot ka marrë raportin për 3 muaj nga doganat dhe nga administratat tatimore për performancën e tyre, duhet të them që në raport në vitin e kaluar tek doganat e Kosovës jemi mbi 20 milion më shumë se sa vitin e kaluar, ndërsa tek administrata tatimore jemi 1 milion më pak. Pës janë dikon për 300 milion që janë jashtë, kurse kryeministri janë dhe të fase dhe të jetë një fond. Për ashtu fondi i punësimit ka pas efektet e veta në drejtim të para përgatitjet të cilat janë duke bërë, është një fondi cili do të tenton të kthejë mjetet financiare të cilat janë jashtë, normalisht në harmoni me ligjet të cilat janë aplikative në Kosovë, sepse kam pas gjatë këtyre ditëve ka pas edhe media të cilat i kanë adresu që po atakuan fondet e kursimeve pensionale, mendoj që informata ka qenë e gabuar, jo e sakt, sepse nuk ka rrezikim në asnjë moment të fondit të kursimeve pensionale, fondi kursimeve pensionale janë mjete të sektorit privat, kursimet e njerëzve, dhe ato mund të investohen konform ligjeve të cilat janë aktuale në tregë dhe ligjeve të cilat mundësojnë investimin në kuadrë të regullave të cilat janë për fondet të investive. Javën e kaluar kemi mbyllur raundin e diskutimeve me FMN-n, një takim njerëz zakonisht konstruktiv, një takim i cili edhe njëherë konfirman që Kosova ka stabilitet fiskal në vend, një takim që kemi diskutuar dhe unë i kam njëftuar FMN-n për politikat e reja të cilat qeveria ka marrë, për tendencën për respektim të regullës fiskale, për mos destabilizim bugjetor dhe për kursimet të cilat neve i kemi bërë në nivel qeverisë, por edhe për luftën e ekonomisë informale dhe kemi mirëkuptimin e tyre. Ne nuk kemi kërku dhe nuk kërkojmë stand-by. Programi stand-by në nënkupton kërkimin e fondeve nga fondi monetar ndërkombëtar për të arritur stabilitetin financiar në vend. Nuk kemi nevoj për mjete nga fondi monetar ndërkombëtar. Nga përmbyllja e programit 20 mujor me FMN-n, ne kemi ardhë në konkludim që kemi nevoj për program 3 i cili do të mban disiplinën por jo nevoja financiare dhe programi ri do të adresan maturitetin, pjekurin dhe planifikimin të cili po të regon që realisht ka dhe në efektet e veta në kuadrë të stabilitet të bëgjitor. Ministri e përmend që fondi është limon nuk dhe të përdur kursimet pensionale. Se përket fondit të punësimit është një fondi cili të nëton të tërheqë mjetët të cilat janë jashtë Kosovës, duke përfshi këtu edhe fondet e privatizimit. Krahas bazës ligjore mund të përdoren edhe mjetët tjera. Ju dini që çdo fond, edhe të kursimit pensionale, mund të përdoret deri në 20% për investime përmes tregut financiar. Ideja e fondit të punësimit është të rritet kapacitetet ekonomike të ndërmarrjeve dhe ulave të mesme, ata të cilat do të krijojnë punësime nëse shpejti. Edhe javën e kaluar, kryeministri e ka paralajmëruar dhe besoj që shumë shpejt do të marrin edhe hapa për politika të reja fiskale, të cilat do të jenë stimuluese për investimet dhe qëllimi ynë është që përmes fondit të punësimit të rrisin kapacitetet optimale të ndërmarrjeve për të kriju vende të reja të punës. Edhe javën e kaluar në vizitë kur ishim me kryeministrin në dogana, është argumentuar edhe njëherë që pikat kufirat e kanë kalu 150 milionë nga nivelli i doganave. Administrata tatimore është të dikut të 70 milion që 80 milion që, që është pra pan konforme dhe planet, po e thash që krasim e vitin pra prak ne jemi ma mirë me tyra, si sa ajo. Normalisht trendi tyrave po në të regon që planifikime është bërë mirë.
të gjitha hyra të cilat janë në nivel 50 milionësh nuk i adreson vetëm Veriut, i adreson edhe pikave të tjera. Ne kemi bërë një decentralizim të doganave të Kosovës dhe eliminim të kontakteve personale të doganierëve me bizneset apo edhe me shpedicionet të ndryshme. Gatishmëri nga fondacionet të ndryshme për të plotësuar këtë fond. Normalisht krijimi i fondit kërkon edhe në harmoni me ligjin, ata të cilët janë duke deklaruar në plotni të gjitha modat të cilat pojnë dhe vlerat reale të tyre, se shumë në kontekstin rajonal, Kosova performon më mirë se gjitha vendet e rajonit. Nëse flasim për huat, për borxhet e jashtme, ne jemi ndikur rreth 9% në GDP. Nëse flasim për pjesëmarrjen e pave në sektorin publik në GDP, Kosova është ndikur rreth 9%, dhe gjitha vendet e rajonit të kalojnë 10%, që prapë jemi më mirë se sa ata. Nëse flasim për rritjen ekonomike, Kosova se vjetë e ka projekcionin për 4% dhe është ma minë se gjitha vendet tjera të rajonit. Nëse flasim për regullën fiskale, vetëmi Kosova ka regullën fiskale për 2% që nuk lejon deficit bugjetor më të madhë se sa vendet tjera të rajonit. Dhe nëse flasim për bilancë bankar, si pas marveshë dhe komunikimit që kemi me fondin monetar ndërkombëtar për dhe me mision e tjera, ne jemi prapë ma minë se gjitha vendet të rajonit sepse kemi një bilancë bankari cili mesatarisht është tikun 4 dhe 4.5%. Që asnjë dhe ju kisha lut të gjithë juve që merreni me ekonomi, urdhëroni dhe bëni krahasimin me vendet tjera të rajonit. Pra, nuk ka asnjë arsye, as për shqetësim, as nga anë, dhe këto ja kemi shpjeguar dhe Fondi Monetar e ka mirë kuptuar. E ka mirë kuptuar sepse ne do të hyjmë në një program i cili adreson maturitet. Do të jetë sipas gjitha gjasa program i kujdesit paraprak. Programi i kujdesit paraprak nuk ka nevojë për mjete financiare. Programi i kujdesit paraprak nuk ka nevojë për 4 vizita në baza vjetore. Programi i kujdesit paraprak nuk kërkon që çdo politikë në nivelet buxhetore duhet harmonizohet me ta, por e përcakton bazën themelore të buxhetit të shtetit. Për ne është shumë rëndësishme edhe me tutje edhe këta ja ku bëhet edhe media dhe FMNs, që buxheti i Republikës së Kosovës edhe me tutje nga pjesëmarrja e buxhetit në investimet kapitale është më e madhe në rajon. Është mbi 33%. Pra besoj që Fondi Monetar Ndërkombëtar ka anëtarin më të disiplinuar Kosovën dhe qeverinë e saj.